Komisioni Pavarur i Kualifikimit nis shqyrtimin e kërkesës për ndaljen e vettingut për rishkryer prokurorin Adriatik Lalla. Interesimi të Report TV se çfarë ndodh me ata që dorëhiqen pasi kanë nisur vettingu dhe ende nuk kanë dalë rezultatet. Komisioni Pavarur i Kualifikimit i është përgjigjur kështu. Në lidhje me subjektin tjetër të rivlerësimit, zotin Adriatik Lalla, bazuar në nenën 14 të ligjit 84 fraksion 2016, trupa e komisionerëve do të mbledhet për të marrë një vendim. Por a mund të japin dorëheqjen subjekte të cilat janë duke kaluar në procesin e vettingut? Komisioni Pavarur i Kualifikimit sqaron se dorëheqja është një drejt ekskluzive subjektit të rivlerësimit, sipas përcaktimeve kushtetuese dhe ligjore, ndërkohë që trupa gjykuese e komisionerëve mbledhet për të vendosur në lidhje me subjektet. Pak ditë më parë KPK pranoi dorëheqjen e gjyqtarit kushtetues Besnik Imeraj, duke ndalur për të dhe procesin e vettingut që kishte nisur prej disa muajsh. Imeraj ishte në listën e gjyqtarëve dhe prokurorëve që do të kalonin të parët në filtrin e vettingut, së bashku me ish-kryer prokurorin Adriatik Lalla. Ndërsa për subjektet e ligjit të rivlerësimit kalimtar, të cilët janë ndërhequr sipas afatit të para përcaktuar, 3 muaj pas hyrjes në fuqi të ligjit, KPK shprehet se ndaj tyre nuk është kryer asnjë procedurë verifikimi. Nuk janë kryer procedura apo verifikime, kjo në bazë të ligjit nr. 84 fraksion 2016, neni 15 të tij. Adriatik Lalla dhe Besnik Imeraj janë dy precedentet e drejtësisë të cilët u tërhoqën nga sistemi duke dhënë ndërheqje për të shmangur procesin e vettingut. Sipas një vendimi të gjykatës kushtetuese, për sa kohë nuk ka dalë rezultati i vettingut, subjekti i rivlerësimit mund të tërhiqet dhe përrjedhojë ndërpritjet edhe vettingu. Pasi është shprehur edhe për dorëheqjen e ish antarit të kushtetueses Besnik Imeraj, mbetet që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit të marrë një vendim edhe për rishkryer prokurorin Adriatik Lalla.